Kompani ka mbyllë me qymyr të gjitha punë, por ka fillu me një sistem të ri të teknologjijës për prodhimin e energjisë elektrike. Gjithashtu jemi edhe në bisedime me kompaninë e Bill Gates, Terra Power, që presim të sjellim në Kosovë, po ata nuk vinë me këtë qeveri. Pse? Pse nuk vinë? Nuk vinë. Nuk e ka derën hap Kurti në Amerikë. Pse? Alberta, Se janë veprimet e Kurtit ato që ka bo më herët edhe derën nuk e ka hap në Amerikë. Me pas në hap, ata e presin mrena, që që kanë prit tjertë. Albert, çka mendon ti, nuk ndryshon bindje, ti je me Albinin? Rreth kësaj çështje sot i fol qëndrimi, nuk kam ndonjë koment. Po. Ti se ti po, ti nuk e ti e përkrova pet kryeministrin Kurti edhe je me ta. A mendon që Amerika e don Albinin ose don? Po besoj që mos me desht ata kishin hjek më aty bre. Ej, po dolim me një temë tjetër, Qëndrim. Ndoshta guxoj pak më ngushtë edhe zgjidhje. Amerika nuk hek njerëz. Po, e dë vota. Amerika nuk hek njerëz, veç lënë qështu. Po e shoh problemi për me dë vota, Qëndrim, atë kanë vjedh ty ajo, drejt kallzo. Nuk jo marrë me to, nuk më ka... Ka pa kanë vjedh në për to. S'më ka interesu më marrë me to. Lajmet i kam po që jëmë bo do parregullsi. Virale, veç jo ma virale si jetë. Unë nuk besoj në ato parregullsi. Unë ato mendoj se janë të nxitura nga qeveria, sepse në mos të madhe po del që vetëm në 2-3 komuna kemë atë ndryshim të votave. Nuk po del që krejt komuna tjera kanë pas probleme. Këto është diçka që Albin Kurti edhe me 51% nuk është ka dënë me fitu edhe me bo qeverien. Ajo është ka dënë me qu vendin automatikisht direkt në zgjedhje. Nuk është i knaqur me fitoren e vetë, ka qenë interesu me fitu dikun të 34, 35%, me hi në koalicion me një ose dy parti edhe me thonë që Mitrovicën e falëm tonë bashkë. Sepse? Pa e ka me zajednicën e kanë nënshkru. Asociacionin e kanë nënshkru. Ai veç ka me implementu në këtë mandat. Dhe arsyeja kryesore pse s'don ai me bo qeverinë është pikërisht kjo, se deri me 5 mars, nëse na s'kem president zgjedhën, na automatikisht kemi shku. Pse nuk rrit numri i rinumruesve aty, njerëzve, mi rinumru votat më shpejt? Pse po shkon kaq gradual? Po e lexu statusin e kolegut tim Bekim Kamishit. Pse pe shkollës në shkollë këcejnë edhe nuk e kryjnë një shkollë komplet? Ku është problemi? Këto krejt në gjallin pasiguri, në gjallin telashe, në gjallin probleme. Pra ti po thu veç për me neglizhu punën me Zhaki që me orë 5 marsi? Veç me vonu edhe mos me pas mundësi, sepse edhe konstituimi i kuvendit vonon. Vonon, edhe momentin që vonon konstituimi i kuvendit. Po i merr do ditë, sigurisht. Po. I merr do ditë, nuk mundet më bo. Absolutisht. Pastaj qeveria më bo. Ka probleme vetë zotri Kusteri me listën guxo mrena partit, mrena koalicionit. Pra ti po thu jena në prag një ngërçit politik? Jo një ngërçit. Albin Kurti është tu na çu me vetë dëshirë drejt zgjedhjeve. Drejt zgjedhjeve. E çka po thua për të veni me shku në zgjedhja? Jo, Albin Kurti po thot, jo ne. Albin Kurti po thot. Bursa me të më të dalë, veç me nejtë të shkolla. Albin Kurti po thot me shku në zgjedhje prapë sepse ka probleme me listën guxo, ka probleme me zgjedhjen e presidentit edhe ma të arsyeshme po e sheh me çu vendin në zgjedhje. Albert, a rikthehemi përsëri te mos ta politizojmë emisionin. Çka konkretisht ka ofru Qëndrim Kryeziu ty? Dolmi direkt. Punë po se po? Punë i kom ofru Albertit, se kor krejt punëtorëve tjerë. Po, po thojnë që, dhe me thonë, mesazhe këtu që kom marrë, unë më kanë shkruar shumë njerëz të normalisht aktivistë vetëvendosës, me siguri që janë zhgënjyer me ty se ata po thonë që i kena çu shumë para Albertit fushat, po ai ka hongër burr. Shka më thonë unë, jo sinqerisht. Se kam mos po të ofendu më më të një. Po me këto që po thuj ka hongër. Jo, aktivistat e vetëvendosës me pare për një. Jo, jo me pare të partisë. Ato janë ndihmat me gatës. Ndihma, ndihma, po thotë i kena ndihmu Albert Shabonit, bile leqe i kena ndihmu. Po atë pare si ka shfrytzu për fushat i ka hongër, më në na shpjegu por s'ka problemi. Po, në besoj që... Një unë më falë, një unë më theke ky Alberti i ka dy shtëpia. Tjetër më theke e ka një shtëpi të vetën, dy të babës në Klinë të Ulët. Çka? Unë e kam një shtëpi në Klinë të Ulët, po është vetëm skeleti, që më thonë. Nuk ka kur gjë tjetër ato. Kush është interesu, unë dera që le të shkon, le të bën edhe video të shtëpia ato. Po. Edhe nuk fshefet, mbi tokë është. Po. Po s'kam mujt me bo me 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 S'ka problem. Shtëpia është i shihet, po te financat do. Shtëpia vetëm po. skeleti. Po. Financat nga mërgata kanë qenë jo vetëm gjatë fushatave, po është interesant se kom pas një mbështetje edhe jashtë fushatave. Edhe kushdo që pretendon që kom keqpërdor, është i hapun me, me komuniku edhe me mu drejtpërdrejt. A mundesh me shpjegu për shembull sa para sonte me bo publike të kanë çu për për diasporës për shembull se e kishit një faqe diasporës që ti ke marrë por sa pare ti kanë çu a ban me ditë burr. Ndoshta sa, ndoshta nuk më nuk më di tash ndoshta sakt shumën, po ka pas njerëz që më kanë ndihmuar në forma të ndryshme, 100 euro, 200 euro, 300 euro. E ku i ke shpenzu ti ato a ban me ditë? Po për shembull një fushat, që zgjat 20 ditë, Se unë zakonisht kom marrë vetura me qera, në renta. Në rent, po. Tash një veturë për një ditë është 30 euro, për 20 ditë bëhet 600 euro. Pastaj shto këto derivatet e udhëtimet e... Pra ti po pretendon që i ke harxhu gjitha për fushatë. Po ato janë dëshmi që më kanë po njerëzit... Tjetra pyetje që ta bojnë shikuesit, ata që e shohin emisionin thonë, po pse Albin, ky po mendoj Alberti paska prit pe Albini që si të fiton zgjedhjet me marrë diçka? A për qata paska ngoa? Jo, jo, absolut, as e kom përmend Albinin. Unë e kom pas fjalën për individ të caktuar që s'janë përgjigj mesazhet mia, po e, e kom pas që disa simpatizues edhe janë prek, na e kena vetëm një gabim si shoqni si popull. Ha? Tash po nisna prej pas luftës e deri në këtë qeverinë e sodit. Shembull dikur Kur kanë qenë ishtu pushtetet më herët, simpatizuesi i tyre, pavarësisht që ka pa gab, ndonjë gabim tek partia e vet, prap nuk e ka sulmu partinë e vet, po domethënë u pajtu edhe edhe kur e ka pas gabim partia. Mm. E unë për një parti kur e përkrahi, kur është gabim nuk pajtohna. Ndoshta të ndodhet dikur, ndoshta mos të ndodhet. Unë të përkrahi për programin e për vizionin. Po Kur e shoh një qasje injorante, nuk përkrahi. Për që do më zonë diçka ngusht. Qëtu në emision të onë ke thonë që PDK-ja me më ofru shpi një milioner e sene nuk bona me ta. Qëndrimi e kum kandidati PDK-së. Ja, ke bërë të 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 S'jam bërë të të Ja, ja, po ke thonë, nuk i marrë ofertat për Sami Lushtakun. E përshëndesim Samin, se vetëm të e banë mboli e pa pas kurrë. Unë unë mas pori. Do të kiti për gjeneralin. Nga vesh pak. Nga. A ke thonë të thonë ç'është? Në emision? Po po në emision e ke thonë. Po po sa kam thonë. Ke thonë që Po e ka thonë, e ka thonë. O qëndrim. Dëgjo. Po në sa rrë mos e ke emision jam. E, në administratë partiake s'jam punësu, as në parti. Ja, ja, vërtet, po ani po kam qenë të guca unë qëndrimi se qëndrimi s'ka thonë. Demokratike në punë. E o qëndrim ti me i koni zëshëm për shot. Ma i zëshëm i e koni. Dhe të zëshëm sonte na bashku. Po, po. Jem konë se... Allah s'ma ka morë menja burë që jeti në parti, sinqerisht, a di kështu Nuk e kom pas nërmen me një parti, as më morë me politik fare, pa Albin Kurti më kashti. Mm. E, e para se me, para se me, me ftu e kam edhe një musafir shumë special, deshta më të vetë edhe diçka, çka kini diçka ekskluzive s'thove më na i thonë më herët, Se na kena marrë kështu mi provoku ka pak. A je të pruna i sen pi jashtë ta. Me po laptop mira ne. Ja e laptopa nuk bi. Ha? Unë tregova edhe arsyen sepse Albin Kurti më ka shti n'politik. Mm? Duke na keqtrajtu, duke na prish tregun, duke na prish ekonomien, duke.